vii në arena në kërcimit, jatë të qipti simpatik, dhe me njëherë të ndjekim filmin për Agnesa Bothaj. Ishte super. 29. Hoqi, hoqi. Sot dua ta trajtoj salën mirë, sepse kohët e fundit në salën e provave kam qenë pak i ashpër dhe Agnesa është prekur për këtë. Kemi ardhur në kuzhinën e Hotel Diplomat. Hotel Diplomat. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. Natyrisht që vetëm nuk mund t'ja dalë dhe kam organizuar një skuadër të bukur. Këto tre vajzat të mrekullueshme do të ndihmojnë me gjëra të rëndësishme, sepse unë do të bëj makaronat. Dy vajzat do të bëjnë sallatën, pastaj shefja do të bëjë një duet peshku. Hearts to play, tippy tippy tay, tippy tippy tay, like a guitar and when the stars make you drool, just like a pastifa's rule, that's ole. When you dance down the street. Sot është tjera e parë që më nuk e di se çfarë do të hapë për drekë, sepse ka përgatitur Simone gjithçka për mua. Faleminderit shumë. Agnesa do të kujtoj se i kam gatuar unë të gjitha, por në fakt kam një skuadër të mirë. Excuse me, but you see, back in old Napoli, that's amore. Të pak të mirë që i përqev, sepse u mundova dhe u lodha shumë për të bërë çdo gjë vetë. Si që dini edhe ju. Jam shumë e lumtur që kam si partner Simonen, sepse përveç provave ai mundohet gjithmonë të më bëjë të ndjehem mirë edhe jashtë tyre. Dhe me këtë drek të përgatitur nga ai, unë kënaqa shumë. Gëzuar!